Aktoria e madhe shqiptare Margarita Xhepa në gjendje të rëndë shëndetësore. Një lajm shqetësues vjen për shëndetin aktores së madhe Margarita Xhepa, e cila pavarësisht moshës së saj 87 vjeçare vijon të jetë pa shkëputur nga skena, filmi dhe ekrani. Në një bisedë telefonike me mediat, vetë aktoria ka bërë të ditur se ditën e premte do t'i nënshtrohet një operacioni të vështirë në këmbë. Sot mora analizat e gjakut, sepse jam në pritje të operacionit, jam shumë sëmur, nuk eci dot dhe nuk lë dot takim për intervist, ka thënë aktoria. Megjithse në gjendje të rënduar, Margarita Xhepa e njohur për natyrën e saj si grua shumë kurajoze dhe optimiste e shprehur. Të premte do të hyj në operacion dhe do Zoti e kaloj me sukses dhe pastaj mund të jem në gjendje të flas me ju. Vetëm 6 muaj më parë, aktoria ka punuar për xhirimet e filmit artistik me metrazh të gjatë Blero në vijën e pleqjve, bazuar në romanin e shkrimtarit të njohur Fatos Kongoli, ndërsa ky film i ka mbyllur xhirimet në muajin shtator. Margarita Xhepa është protagoniste në këtë film, që denoncon vrazhdësinë dhe diskriminimin ndaj gruas. Filmi me skenar të Linda Fejzaj dhe regji të Spartak Pecanit është në pritje të premierës, ndërkohë që Margarita Xhepa ka bërë xhirime në krahas një aktori tjetër të madh, Robert Ndrenikës. Të dy janë role protagoniste. Duke u kthyer shqetësimit për shëndetin, kujtojmë se 5 vite më parë, aktoria e madhe Margarita Xhepa ka bërë një tjetër operacion në këmbë në shtetin grek, ku pati përmirësime në shëndetin e saj. Mirpo, duke qenë përherë në lëvizje aktive dhe përkushtuar në aktivitete sociale dhe kulturore si brenda dhe jashtë vendit, aktores ka nisur t'i shfaqen probleme dhe në këmbën tjetër. Me shpirtin e saj sakrifikues, gjatë këtyre viteve, aktoria e madhe Margarita Xhepa është përpjekur të sfidoj sëmundjen duke qënë tepër aktive, pa munguar me protagonizmin e saj në skenë dhe në ekran. Margarita Xhepa është protagoniste mbi 150 roleve. Urimet tona më të përzemërta për aktoren e madhe janë që të shërohet sa më shpejt për të qenë protagoniste edhe 10 roleve të ardhshëm, sepse ajo ngelet një aktore mirë pritur dhe e dashur nga regjizorët dhe publiku shqiptar.